për një familie, për e arshuat. Kriminal të ndojnë më këthy, aty ku e kanë bëhë krimin e parë. Prindin edhe me përkun, natë e ditë që mund është me dalë hafët. Quhëm Daud Gashi. I lindon me 1929 në fshatin tjerë. Jeta ime si gjithë të tjerëve ka qenë me sfida dhe peripeti. E kom kry shkollën fillore në Kijev, kurset mesmen në Prizren. Vitin 74 kom shku për herë të parë në vërtet 64 kom shku për herë të parë në Prizren shkollë të mesmen të muzikës. Mandej kom kalu në Prishtinë, këtu kom diplomu, edhe jëmë pëndësu për arsye dhjet kushtet tona që kanë qenë dopta ekonomike. Me gjithë se one i kom pas kushtet më të mira se i kom pas edhe vllaznit shkollum dhe kanë pas të ardhuna. Pastaj në Prishtinë kom vazhdu studimet, njëkohësisht edhe kom punu. Jëm martu në vitin 80, 1980. I kam 6.000, gjithë i kam të shkollum, edhe mosh madhore, i janë punësum e të martum, e kam një pa e mesa, Kalavesh. Jetën nuk e kam pas me lule, me gjithë se lullet i du shumë, po nuk ka qenë e lehtë. Për arsye se në Prishtinë më është dashtë me ndërtu shtëpinë, mandej. Dijet me sharmundime, me kredina, po kredina. Kam qenë një kohë, në vitin 82, kam qenë i largum prej procesit mësimor për çështje politike. Ish Jugoslavia, ose Serbia ma shkurt e Miloševićit, në atë kohë në ka largu prej procesit si mërshit pa përshtatësu. Mandej, komponu si profesor shkollën normale, kur ka qenë normale e këtë në hershë. Ajo ka qenë ma e fort, mu i me thaliri se shkollat e larta mandeje dhe se që kë fakulteti e edukimit tani. Se është mësum, kam plët normalista që janë nërën me shkencë, me artë, me veprimtarit ndryshme, e janë nivellet shumë të lartë. Pastaj, ndodhi lufta, ne njerë u dashtë me u angazhu në lidhën demokratike si çdo shqiptar tjetër, të Ibrahim Rugovës, doktor Ibrahim Rugovës, aty kam qenë i angazhu, veri ditën kur në kanë largu për i këtu. Atë ditë që në kanë largu, ditën e kom dërzu armën edhe është dashtë mjë bashkan gjithë familjes kemi shku në Macedoninë, në Gostivarë. Atje në kanë pritë që është mas mirë, që është e prejnë vlau vlau. Tjetër, tash janë në pension prej 2014-ës, me tha që i kemë punë të mirë ne si pension, ju vete dini. Mirë po qeveri tona, se nuk është mirë me caktu kjo qeveri, jo që aja qeveri, aqë sa mujnë, aqë edhe bojnë.
kryetaria e tyne shpesh her devijon. Ka disa ministra, disa qeveritar që nuk e meritojnë bashkë, nuk janë për levdata. Mirë po, me një bugjet fare kemë, edhe ne qashtu jetojnë me një pension modest. Nuk është në marë dikon 260 euro pension. A i kom 23 vjetë në arsim. Aja asë është ndi, asë është mirë po, duhet më mësu me jetu me to. Jo që ka qenë vështirë, po ka qenë shumë e vështirë. Fati jam që edhe bashkëshortën e kam parsimua, e ka punu në televizion, në radio televizion, ka qenë në korin e radio televizionit, edhe ajo ka pas një rogë, se për ndryshe kemi qenë pa shtepi, veç kemi punu edhe tuj kursy e kemi maru edhe shpi. Nësë kemi pas të ndera në atë kohë. Së kemi ditë që kajon ato të nderat, po me kredina e kemi maru, tash e kemi edhe shtëpin tonë. Edhe shtëpin tonë, ka qenë vështirë, gjo normale, se fëmi shumë. Fëmi kemë pas shumë. Fëmi kemë pas 6, që shtash, e ata me shkullu, edhe me i majtë, me ushqime, me krejtë të tjera, gjithë bjetë që ka qenë shtirë. Shtirë ka qenë. E tash, une apeloj të tritë tonë, i kanë gjitha kushtet. Nuk i kanë edhe qaqë të vështirë, po kërkojnë punëtorë, unë pëndëgjoj, po kërkojnë punëtorë, po ne si duket po lypën punën brenda natës më pasunu shumë. Nuk është në regullë. Duhet me punu pak edhe për vend tënë. Edhe Adem Jashari ka ditë me i marë familjen si plët tjerë e me shku dikon, kë shku ndashtë në vend edhe matë mirë, shumë mirë. Po ka sakrifiku për këtë vend, për këtë dhe, për këto ditë që ne i jetuj. Qëka ki me thonë për familje tona, për një familje për e herë shuhet? Armiku e ka bo këto, ne tash duhet me qenë dhe dishë. Me qenë dhe dishë. Jo me tha, o vala, ata kanë shku edhe tash na me këqy me shamia. Nuk bën ashtu. Një punë qka, thojnë popullorë që bëhat në zxonë, domi është hazër. Kriminel të mëtojnë më këthy, aty ku e kanë bëhë krimin e parë. Pra ndaj na duhet me qenë vigilent, me i këshyrë, me i lo ato mëndime, ka kalu ajo i shala, kur së këthejet ma. Po tash e të tje, me dasht njën i tjetëri, mu ofru me njën i tjetëri, me lo lakmit materiale, se kur gjës kje qunat botë. Dhe i kemi lo këtu me mendu për ju, për gjeneratët e reja, me mendu për familje të dëshmorëve. Unën me këtu prej vitit 82, për shkak të demonstratat, 81-shit, në 82 më kanë marë, kam qenë për dënim kapital, dërën e 15 vite. Mirë po, kom bërë një ankes, 2 vjetë kom qeni suspendu.
përgjithsi i papërshtatshëm për arsim, si armik i shtetit Jugosllavisë. Kurse, kur kam shku në Macedoni, kam jetu me një vajzë ku marrë me njerë si ka hinë këfori. Me gjithë se e kom pas jetën shumë të regullume, e falenderoja personin që na ka në mua, e kom mikë edhe sot, shkojmë dhe vim me ta, e kom mikë, po ajzë ka qenë aty dhe që kom pas kretë shpi në dispozicion, me ushqim me gjitha kur gjithë më kara me pagu në Macedoni, ku kom jetu të ata. Kur jë marrë të djetë mirë, e kom pas shpinë demolume kretë, mi kom pas disa shqiptarë që ka nejtë, edhe ata kanë bërlogë më sëmëroni, kur gjë tjetër. Qaja po më bregos ma shumëti, prej fëmive e kam 5 vajze, edhe një djallë. Dy vajzat e mdhaja, njënën e kam në Francë, tjetërën e kam në Londër. Kanë familje, kanë banesa, shpia, miri kanë kushtet, edhe kanë fëmi. Djallin e kam tretin, ai ka qenë, ka punu në Afganistan me këta Amerikant, edhe në Irak, tash momentalisht të në shtëpi, ka fitu ashtë trauma që ka jonë ato në Afganistan, luft ka qenë atje. E ka një dedë dhogëll, një vajzë, që na tash vesh për të jetojmë, se ajo është knatësi me pas mesën. Vajzën e tretë, me radhë, e kam në Gjermani, mjeke, e ka kry këtu, ka punu një vjetë a dy, kushtet kanë qenë mizerje, ka shku në Gjermani, atje është me gjithë bashkëshorë, dhe pënojnë si anesteziolog mjekë në Gjermani. Vajzën e 4, e kam këtu në Prishtinë, ka kry fakultetin ekonomik, magistratur ka, i ka dy vajza, një ka dhe tjetërën për e tretë. Edhe Sugaricën, Madvoglën, Krenarën, e kam ala pa u martu, me ato jenë momentalishtu në bashkëshortja ajo edhe djali me nusë. Për fëmi jam shumë i kënaqur me fëmi, kanë punu mirë, janë shkollu të gjithë, nuk kanë sjellë problem asnjëherë. Jam shumë i lumtur që i kam ata fëmi. Unë e dëshiroj që edhe fëmija tjerë mos me marë rrugën e gërbetit, se gërbeti është shumë i fështirë. Gërbeti është ma i fështirë se gërbeti s'ka asgjë. Me lënë nonën e babën, me durën gjinë që thojnë, e me shku për një jetë tonë matë mirë. Ja mërë menja dikuj që në Gjermania, për në Anglija, për në Amerikë i presin me lule. Me lule veç ventonin, aty me atë rjetin ku jeni rritë, me lujtë me maru pite prej loqin, ma mirë është pite prej balte, e më rritë fëmija më shmasi me lujtë. Se hajde gjenerata e parë, jo edhe e dyta ndoshta, jo edhe e treta, se din qka është. Se din qka është, asimilim. Ka qenë sa me kalu një bjeshkë madhe, që i kemë na bjeshkën për në Drenicë, që qavicën me kalu, qa që është të vështirë. Ose me pasë në shpinë qatë bjeshkë, shumë vështira. Qka kemi sakrifiku na, sa jemi kanë përsekutum,
studenta, zonsa, intelektual, shqiptar, e tash, për pik qefit, me lon nonën, babën, ose njonën prej tyne, me lon plesni, thel, e mësi me ja adhoni guatui, e me shku për një jetë, për zon matë mirë, a atje po shijet mirë, po bine për grupe ndryshme anëmitësore që po i pomerën me senet kësia që njëve shqiptarve bilet Kosovës s'na ka hije. Po përzien edhe me shqiptar ta shtu qujtu shqiptar se ata që jënë bashkë shqiptar të mirë ata që merën me droge që kultivojnë ashashe që morën jetën rinis ata nuk janë shqiptar të mirë. Shtu që unë e kësha thonë, ma mirë buke lëngë, e të shpi tonë, e me ju nejtë gati prindve, që kur së mundim ju dalë hakët, kur? Prindin edhe me përkun, natë e ditë së mund është me dalë hakët. Lajmi.net